ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وبعد فلان دريم تكون الله تزوجل وجل اتفالندروي مبرتين ديما ده فاليا كركويم سلامات محمد صلى الله عليه وسلم فاميلسيتي شوكوتيت ذكر المسلمين اللي كان باسوره باسوين ده محمد صلى الله عليه وسلم dhe zërë të dashurë muslima në gjematin të ndërum, edhe kësaj rada dhëtë flasmi për vlerën e Kur'anit dhe kjo është khutëveja e dytë më radë, që flasmi për vlerën e Kur'anit e madreshum. Po e aftërgojna këta që e përmendëm pak edhe në herën e kaluar, që ta dim pasaj pëse ne hithërruhemi kur digjet i libri Allahot e Zëvëgjel, pëse ne përekemi kur fyhet i libri Allahot e Zëvëgjel, Kur ti shifni ato që i përmendëm në herën e kaluar edhe ato që i përmendëm i tani, e shifni se sa i dhe është kjë liber. Kjë liberi Allah të zëvgjel. Sa vlerë ka kjë liber, sa i madhërishëm është, e që s'ka fjalë më të mirë se Kur'an i liberi Allah i Allahu të zëvgjel. Allahu të zëvgjel e përmendin në Kur'an për me tregu që është libri si liberi maj miri, Allahu e përmendin në Kur'an, kur tha, Allahu nezzelal ahsen el haditi kitaben mute shabihem metania Allahu Azza wa Jal ta nukte ajet Ezberiti Allahu mirin, me ka disa ajete ta Allahu qe pak i doken dikuj qe janë të njashme I doken qe janë pak të njashme Vetëm se ato normali morin vesh vetëm ata qe janë të tëlluar në Kur'an Vazhda në ajeti Ta qëshirru minhu gjuludu ledhina jakhshona rabbehum Kur lexohet libri i Allahut, to Allahu po tregon sa i madhreshëm. Nihet tregon që është libri më i miri. Po tani po tregon se sa vlen ky në zemrën e muslimanit. Tha Allahu në këtë ajet rënqetha zemrat e besimtarëve, rënqetha zemrat dhe lëkurat e tyre, rënqethen kur përmanet dhe kur lexohen ajetet para tyre. Thu me telin u juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. E pastaj, pasi që ti rënqethen zemrat, kur të lezuat dishka prej Kur'anit i rënqetën zemrët, e pasaj e përmendin Allahun, bojnë dheker dhe fillojnë me ju zbutë zemrët e tyre. Apo e vreni se, sa e vlerësojë Allahu Azza wa Gjell si librin më të mirin, edhe si libej cili ose fjale cila kur përmenet, ose ndihit në vejshin e muslimonit të ndikan. <coughs> pasaj, Allahu Azza wa Gjell përmendi që, para ta njerës të cilët mirën me Kur'an, ata që e lexojnë Kur'anin, ata që studiojnë Kur'anin, ata që mirën me Kur'an, Allahu i asaq, i a ka saktësu imanin e tyre. E që kjo është interesant. Allahu po ja vërteton. Allahu ja vërteton imanin e tyre kur tha Allahu Azza wa Jall, "Alladhina ataynahumul kitaba yatluunahu haqqa tilawatihi." Allahu than këtë ajet, atyre që na ja kemi dhënë librin, ata që e lexojnë librin me një lexim të këndshëm dhe të mirë, ula i ke ju minu në bih, o me një këfur ula i ke humul khasirun, ata janë që i besojnë këti libri. Pra mirëja me Kur'anin, Allahu ta saktësoj, me mirë, vetë pse mirë është ti me Kur'anin, për hirtë Allahu të zëvëgjet, me studimin, lezimin e ti dhe mësimin e ti, Allahu ta saktësoj se ta përmendi, që ti i prejtyne që ke, që ke imon. Po e përmendi një hadit, të cilën hadith e ka transmitu imam Ahmedin, Musnedin e ti dhe disa të tjerë, dhe në këtë hadith a pejgamberi a.s. Tha inë në Kur'ana, e jelqa sahibëhu jo më lqia me hine në shëkan hu qabruhu ka shahib. Në këtë hadith a pejgamberi a.s. në ditë në gjykimit, kur t'ja nisin njerëz me dalë prej vorëve, edhe prej tukës me dalë, se na kena besimin, se që shvdesmi kena këtë jetë në këtë botë, por edhe kena me dalë para Allahot, me dalë edhe njëherë, me trupe dhe me shvirë, kena me dalë para Allahot, asë zë Dhe tha pejgamberi a.s. në këtë hadith, kur dalin ta, kur të janisin me dalë prej, prej tokës, Kur'ani ani shkën të këshukë i vetë, Kur'ani ani shkën të kaj që ka lezu Kur'an anë shumë, Edhe Kur'ani shkon tek ai që kam mësu që ka studiu këtë Kur'an dhe ka hesme këtë Kur'an dhe ka punuar me këtë Kur'an, i shkon te kryta pejgamberi e sam. Edhe atini si shkan, tha ka rajul shahib, tha shkon si një njeri i lodhur, i rreskapitur. Që veç me pamjen e tij, kur ti shkon Kur'ani, si një njeri i rreskapitur, veç me pamjen e tij, mi kallzo ati, që un jam sebepi, tash Allah e ban njeriu. Tha, unë jam se bejpi do kalzu, në mi që ti e kanë lëdhë në dunja, je rëskapit, tu më lezu mu, e tu më studiu mu, e tu mirë me mu, tha, je rëskapit, unë e e dhe tash në formën të dhe i tëtë. Hëll të arifuni, o ti njeri, që ajve së dulë për i vorit, dhe gëri së me, me posë nevoj, për një dikan që ku dolë mi para Allahot, asë se vëqenë më njëherë, ato e gërësirat më na orë rejthit, edhe trishtimi madhë së këshyre, gërësirat më të flukë më ty trishtimi madhë, bashkë herë, që atëherë mu të gjinë dhe dikosh që po të banë ose po të përkra. Edhe i tha, apo po më një mu? A i thët, me ari jo la nuk po një. spedi, cili jeti? A i i ana anë sahiba ke l'Kur'an, e ledhi e dhma të ke fil hawajgjili, unë tha jam shoki jëtë Kur'ani që ty të kam pas lodhë dhe të kam pas raskapitur, e et të kam etur, je etur ti, për shkak që e ke lezu në Kur'an, e ke lezu në Kur'an që muslimoni duhet me, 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 me agjeru, ta ti ke agjeru. Edhe në rregun më të matë të ditës ta ti, e ke lodhë gjuhën tonë dhe të kum lezu mu, edhe ke qenë agjeru shumë, Allahu për mes me e ka thonë. Tha pas taj i thëtë, thëtë të ashar të lejletëke, Edhe unë jam Kur'an, i shuki i të ashtë, që ti përveç që ke agjeru, kur më ke lezu të onë që dhëtë me agjeru, unë jam ajë që të kam lanë në natën pa gjumë, se ti uqëshë më falë natën dhe për më falë duke me lezu Kur'an. Ose e mërë që libri në Zotit Kur'anin, veç që lezëshë, veç që lezëshë, unë të jam shuki i të ashtë, kjo që edhe natën ta kam lënë ty e thot. Edhe ti thot je ja kthen plus i thot, thot wa inna kull tajirin min wara'i tijarati. Edhe çdo njoni, çdo tregetar ka me kon pas tregetisë së ti, edhe ti je tregetari më i miri. Pse i thot kështu? Thot ti je tregetari më i miri për shkak se ti ke bën tregeti me Allahun Azza wa Jall. Për hatër të Allahut, për hir të Allahut, ti e ke e ke ke agjëru kur ke lexu që un po ta me agjëru. Për hir të Allahut ti më ke kop mund ndonjëm ke lexu. Për hir të Allahut ti më ke studiu. Thot ti je tregtari më i miri. Edhe i thot, Çdo tregtar os është mbas kokës së mallit të tij, është mbas më mallit të tij. Hajde ta tash të ti tim mbas meje, edhe shkojnë tek Allahu Azza wa Jell. Për përkrohje të mëdha, i ban Kur'ani rubit në çato momente ku është më më kritike e kur shkon tek Allahu ta pejgamberi alayhis salam, fa yu'tal mulku bi yamine. E pastaj i ipet të mbretëria, i ipët këti njëri që është mirë me Kur'an, me këtë libri në madrëshëm, që është mirë me to, i i ipët mbretëria në të djastën e ti. I ipët mbretëria, djetarët kënë thonë, i ipët një, një, e bajnë në mbretë, e bajnë në mbretë Allahu në gjennetë. Ka në gjennetë shumë, vetëm se ata që jenë mirë me Kur'an, janë mbretërit e atyre të tjere që s'jenë mirë me Kur'an. Edhe me thonë të drejten, ata janë mbretërit në gjennet, por mbretërit janë edhe në dunjo. Mbretërit janë edhe në dunjo. Dreke kështë shtetës tove, që shtu një profesorimi që mësëshat dhe herë Kur'an të ajë, thujke Për e i seneve që po, që kam ka punë, kam shumë sene, po për disove që s'kam mujtë me arritë në se vetëm se përmes Kur'anit, tha isha do gara atje, do në, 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 Arabinë Saudite, tha isha një pozitë modhe. Edhe tha për ndërë të ledzimit që e bëjshat Kur'anit, edhe që disha me, me ledzumit, tha u um mështinën mërana ndërë qobës, mërana në qobë, të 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 mëllat, të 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 E që ta me, me mua ishte ta edhe një shërbëtor, kur hini ta me mu, janisi a i shërbëtor i ta, janisi me kajta, shka ki? Tha dhe Allah i tha, ona tha, kesh ka vdes, i këtu hit jam, kesh, kesh ka vdes që tu, se kam pasë së rastin me hi atë, Ndërsa ti për i fundit botës ati ke ardhë, edhe e, hini para edhe ma mundësove mu me hi. Ky hoqa të regan, ky, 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 ky hoqa shëmësaj shëtë aj, thë i shatai, kjo është për shkak dhe lere Kur'anit. Pra Allah e zëvegjel, i jetë e banë mbret në dunja, edhe së të kësoj ditë. Unë e vërtet, për vetën ti me po vlasë, i kemi disa shukë që janë të nivellit lartë Kur'anit. Shumë me bo me ditë, disa meselje, ko shumë me ditë, po kur në është ajë, unë e heshti. Për shkak se ajë është, është profi, është ma i veçanti në, në Kur'an. Pra i i për të mbretëria, për e ban Allahu mbret, e ban gjennet. Kjetër shka i i për të ta pe i gamesëm, edhe i i për jetësia, edhe përjetësia në në të, të majtën e tij, edhe tjetër ta pejgamberi vo yudhu ala rasi tajul wa edhe në kokën e tij i vënohet kurora e nderit. Kini po në hëna për misione ose na kur i bën një të na kanë të farë dhurat aty thonë, vetëm se ka mundsi një kurur nderi, është e veçantë i vërtet aty, edhe tha pejgamberi la yakum lahum ahlu dunya. Edhe ju vësh kaç? Por Allahu azza wa e ja kurorën e nderit, po është kanë e merë edhe dy përindrit e ti, edhe dy përindrit e ti që kanë lezu Kur'an, i merë edhe janë vesh një veshje të mirë, një veshje të shtërajt, një mantilë të mirë, tha pejgamberi laja, ku mu lehu ma ehlu dunja, që më kejtë dunjoja mu komë, Ata pasanikat, ata që kanë shumë pore, ata pak pore, mi të bu pore të krejt, smujnë me ble atë mantil të shtrejnë që Allahu javjet dë përindrëve të lezuësit të Kur'anit. E ata dhe thujnë, bime kusina kusin e hadha, o zotimad, po që ka banum na, që ka banëm na që në veshe këtë mantil ka që të shnajtë, dhe djetarë këndë është mantil e nëzjeru prej gjenetit. Mantil e nëzjeru prej gjenetit janë veshë bobës tanë edhe nonës nësë tonë, të cilët do më kanë shku para ti edhe ti pastaj ke lexu Kur'an dhe je mirë me Kur'anin. E nëse unë është kështu çështja, atëherë nuk duhet pritan asnjëri prej neve të mirët, vetëm Kur'an, pastaj dhe asnjë për juve mos pritan ti bien të mirë, atë ku mësohet libri Kur'ani i Allahut Azza wa Jall. Vazhdan ata të po prej nga gjithë këto, Allahu ja thën bi ukhri waladikum alquran kto e keni për shkak që fëmijët e juv janë mirur me leximin e Kuranit nëse është kështu atë ti çka pret që nuk e çon fëmin tan me mësu edhe me lezu Kuran edhe këtë hadith e ka bon edhe ibn Hajar al-Asqalani ka thon hadithi është i vërtetë edhe pse ka thon Hasan edhe pse fundi hadithi kur t'ja jep krejtë çitu pozita Allahu Azza wa Jalla për shkak të Kur'anit, për nder të Kur'anit, a di çka i thuhet atij? Ati i thuhet Iqra was'ad was'ad fil jannati wa ghurafiha tashti urab hadi hin jannat edhe ngritu larg edhe në dhomat e xhenetit çka larg ngritu tet po huwa fi suud ma dama yaqra hadhan kana au, au tartilan tha pejgamberi ai fillan mungjit tani për pjet në xhenet Pa më varësisht të aja mi lezu, a jetet ka dalë ka dole, a shpejt mi lezu, nëse shpejt i lezën, shpejt ka mund gjitë për pjetë në shkotë të lartë atë gjennetit. Nëse ka dalë ka dalë, kërësurët e risot i hargjuhën, sot lezë Kur'an, anë, a një ngritët për pjetë. Kërejt këtu lavdota, kërejt këtu të mira, që Allahu po ja jebë ka rubit, në ditë në gjykimit, e që në aboni njeve me shajnbili, që nëse njoni dënë, me i respektu ti i kan kjo që, për prindrit, po i respektu për endrit, pas të vdekje se ti, letë mirët me Kur'an. Letë mirët me Kur'an dhe Allahu ti mvesh për të të me atë mantilën që na, që na e përmendëm. Biri për me të regu dhe të për përmendin nëse në delku, për me të regu se shfar vlere ka kjo Kur'an, kjo liber që na gjelozojna ku kë kjo fyhet, kjo kë liber që na uh, nëse fyhet dhe digjet, e që djegja dhe shkelja këti libe ka me folë ma ankas, është kërej të dolje për dinit është kej dalje për dinit, me bo njani, me fy këtë din, këtë, këtë Kur'an, të libër të Zotit, me bo njani, me, me shkel këtë Kur'an, me bo njani, me dje këtë Kur'an, pa të drejtë, dhe qëllimisht, atëherë, është dalje kërejt, pej dinit. Në të regoj pejgamberi e sa më një hadith që transmitan imam Bukhariju, që vjen për ebi Musa le Ishariju të radi anhu, që tojtë se, për në të regoj pejgamberi sa është i blefshëm, të njëri që e lezanë, edhe në këtë dënjo, Tha pejgamberi sa, "Mesela al-mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'an kal uturujati, ta'muha tayyibun wa rihuha tayyib." Tha pejgamberi sa, "Shambulli i një muslimanit i cili lexon Kur'an, është sikurse shambulli i një portokalli, një portokalli i cili ka dhe arum, er të mirë." Edhe era ne ka të mirë, edhe kur e është i mirë. Kjo është shembulli i njeriu që lexon muslimanit, që lexon Kur'an. Vetë veti ju neja me to është ishishme, neja me to është e rahatshme, neja me to është e lezeqme. E pasaj ku t'ja me full, edhe ku t'ja njësë me të shpjeguhen e zëdhe, edhe ma shumë vazhdo hadithi. O le di leja kërë ulë Kur'an, këtë të mërati ta më hatëjib, o le Mi po nëse një musliman tjetër, mësë me fi muslimonin tjetër që nuk le Kur'an, edhe a i është i mirë. A ma tha, a është si hurmeja, hurmeja s'karum, a kur të shijan, është me shijet mirë. Ndërsa tha pejgamberi sa sam, "Wa matalu fajr alladhi yaqra al-Qur'an ka rihu tayyib wa ta'muhu murr." Ndërsa sa sam, që so jep vlerë Kur'anit edhe fagjirit, edhe të prishtit, edhe fasikit, edhe dyftyrshit edhe injorancit, edhe atit pa fe që është foq Islamin, a është i pa edhe ato e ngrit Kur'anin. Tha pejgamberi sa sam, "Shambulli i atij që është i këtij niveli dhe lexo Kur'an" është si këtë shambulli i një, in një lule e cila ka arëm të mirë. Vëqë pëse po lezë kuran, e krasaj me një lule që ka arëm të mirë. E pëse është i keqë? Mi po, kur të shi janë, me bo më shi atë lule, është ta e ethë ndërsa shambulli i të prishurit, që edhe i prishur, edhe nuk lezë kuran, është si kurse shambulli i një uh, handa le i një kungulli të eget, që erën e kotë kur të janë më të një të mitë Për këto në shola losë, mihenes, dhe të lasëm hëllës dhe ma shumë, për me të regu se sa i vlef shumë është kë Kur'an, kë liberi Allahu të zëve gjelë, kjo fjala më e mira që egzisën në ruzët në të kësur, kjo fjale pa ndryshu është atër ku ka zëberitur dhe derin para kiametit që do tjetë në tokë si fjale pa e atër Allahu azzëve gjelë prej nga e ka prunë e merë për pjetë, prapë, dhe mbesin qita për të tunamu, pa fjallet e Allahut Azzevacel, e le usmi Allahun cjell, të na falë të namëshërën, e le usmi Allahun Azzevacel të na banë për i legjuzëve të mirë të Kur'anit, dhe që kjo i legjim të nasjel dobi neve, dhe për indërve në ditën e gjykimit, e kullu ka u lihada, e stagfirullaha li, lihu, le konfesta kfiruhu, inna huhu hu